lënda diturinë atyre. Sot do të zhvillojmë dy orë mësimi. Tema e parë, shuarja e tingujve. Dhe tema e dytë, frekuenca dhe volumi. Shuarja e tingujve. Shikoni me kujdes figurën. Kemi një punëtor që punon me matrapik. Zhurma e tij është shumë e fortë. Në rastin e dytë ju kam bërë sqarime se çdo të thotë. Shpesh dëgjojmë tinguj që nuk na pëlqejnë ose janë shumë të fortë. Tinguj të tillë quhen zhurma. Ne mund t'i dobësojmë tinguj që nuk duam t'i dëgjojmë. Kjo do të thotë që mund t'i bëjmë ata më të qetë dhe më pak të dëgjueshëm. Shikoni zonjën në figurë. Ajo është një pilot e cila fluturon nga një destinacion në tjetër. Tingujt në kabinën e pilotit mund të jenë shumë të fortë. Çfarë ka zonja në vesh? Zonja ka në vesh kufje. Kufjet e ndihmojnë zonjën që të mos dëgjojë zhurmën, sepse tingulli i fortë mund të dëmtojë vesh. Disa njerëz punojnë në vende me shumë zhurmë. Për të mbrojtur veshët, ato vendosin mbajtëse veshësh, të cilat dobësojnë tingujt. Në rastin ton, zonja ka vendosur kufje. E njini këtë vigël, kjo është një trapan. A i përdorë për të hapur vrima, për të montuar produkte e tjerë. Zhurma e ti është e loshme dhe ti për e fort. A i sa mund të nga dëmtoj dëgjimin. Cilët janë mjetët që shikojmë në figurë? Në figurë shikojmë një makinë, një avion dhe një matrapik. Çfarë shkaktojnë ato? Ato shkaktojnë shumë zhurmë. Nga i kuptojmë këtë? Këto e kuptojmë sepse vajza ka mbyllur veshët me duar. A kemi në materiale që e zbusim zhurmën? Po kemi, është kryuar një pajisje që quhet zhurmë mbytës, i cili i zbut tingujt derisa të mos dëmtojnë veshin tonë. Disa mënyra për të shuar tingujt, në makina, kamionë e motocikleta për të dobësuar tingujt e motorëve të tyre vendosen zhurmë mbytës. Në banesa ose zyre përdorim qilima dhe perde për të penguar zhurmën nga njëherë hapësira midis mureve mbushur me materiale që nuk lejon kalimin e zhurmës. Veprimtari praktike në shtëpi. Parashikoni se cila prej materialeve do dobësoj tingullin më mirë. Merrni një burim tingulli. Për shembull, telefonin. Vendosni burimin e tingullit brenda në kuti dhe mbështillni me një material që keni, për shembull me një copë gazete. Pastaj mbyllni kutin me kapak. Qëndroni rreth 1 metër larg saj dhe dëgjoni tingull. Si është tingulli? I fort apo i dobët, çfarë bëmri që niveli dhe zhurma është zbutur.